do të kemi zhvillime shumë të mëdha në çështjet sentimentale. Është një nga shenjat që ka më tepër fat në lidhje me këto tema. Rregullimin e marrëdhënieve aktuale, kalimin në një fazë më sipër, mund të bëjmë me fëmijë, mund të krijojmë familje, dhe mbi të gjitha, do të kemi dhe një begati vërtet shumë të madhe për të ardhurat materiale gjatë këtij viti, është një nga vitet më pozitive në lidhje me këto tema për shenjën e peshorës. E thash të përmbledhur dhe thash vetëm gjërat që duhet jenë të kujdes, që i kanë mirë domethënë. I kanë mirë, që janë armët e forta. Duke qenë se këto i kanë mirë, gjërat e tjera vërtet që do i kalojnë shumë thjesht. Okej. E vendosim që në fillim do fokusohemi tek gjërat e mira. Ecim me të radhës tani pas peshores kush na vjen? Për shenjën e akrepit. Akrepit tani. Kemi filluar që tani, që nga kjo javë, mund të them që kemi ndikime vërtet shumë pozitive, janë paka shumë heronjë të jetës së tyre, kanë marrë situatën në dorë, kanë mësuar shumë, kanë ndryshuar shumë, janë përshtatur shumë me rrjedhën e jetës, si rrjedhoj tani po marrin rezultate pozitive. Deri në muajin gusht, të 18 të muajit gusht, do të vazhdojmë që të kemi një fokusim shumë të madh tek krijimet e reja, si për çështje sentimentale, burime të ardhurave materiale, ndërkohë që pas kësaj do të fillojmë që të shikojmë rezultatet e këtyre krijimeve. Si rrjedhoj do të kemi një begati shumë të madhe për ta në brenda shtëpisë, në karrierën e tyre. Karriera për shenjën e akrepit është një nga pikat më fokusim i madh. Këtij viti do t'i këshilloj që të fokusohemi vërtet, edhe nëse nuk është në ato momente, vazhdojmë të fokusohemi aty, sepse do të na sjellë një begati vërtet shumë të madhe. Do të ndjehemi shumë herë më mirë, më të vlerësuar, si rrjedhoj do të kemi dhe të ardhur materiale shumë të mira, por kjo do të prek shumë edhe çështjet familjare në mënyrë pozitive, prandaj do të jemi vazhdimisht aktiv. Okej, vazhdojmë tek radhës, pas akrepit na vjen shigjetari. Okej. Shenja e shigjetarit edhe kjo është një nga shenjat më të favorizuar të vitit. Ndikimi më i madh pozitiv do të jetë kalimi i drejtuesit të tyre që është Jupiteri tek shenja e Luanit. Kjo do të jetë në datën 30 qershor, pra duke filluar nga data 1 korrike tutje, mes i vitit domethënë. Është shumë pozitive pas kësaj. Pika, arsye më themi që nuk e thash tek shenjat në fillim, është sepse pjesë e mbarë të vitit duhet të jetë pak më i sforcuar. Sidomos në përsa i përket çështjeve sentimentale, duhet të krijojë një farë balance në këto lloj temash. Në qoftë se arrin ta bëj këtë, edhe kjo bëhet një nga shenjat më të favorizuar. Kemi një rritje vërtet konstante tashmë, edhe për ta mund të kemi fillimin e martesave, fillimin e një jete që ata dëshirojnë të ëndërrojnë vërtet. Për të gjithë ata që gjatë këtij viti kanë pasur probleme në lidhje me udhëtimet, gjatë këtij viti nuk do të kemi më vërtet që do të mund të udhëtojnë shumë, do të argëtojnë shumë për këtë arsye, do të kemi një zhvillim të rrjetit të tyre social dhe atyre vetë si individ. Si rrjedhoj do ta shijojnë jetën shumë më tepër dhe do të kemi edhe një fat vërtet shumë të madh për sa i përket marrëdhënieve që kanë me rritjen e tyre të ngushtë, që do t'i ndihmojë në çdo aspekt tjetër, sepse normalisht ndjehemi mirë. Okej, shkojmë tek Briciapi, më duket, apo? Okej. Shenja e Briciapit është e ndikuar pozitivisht. Ndikimet më të mëdha pozitive është sepse do të jetë shumë aktiv gjatë këtij viti, gjatë pjesës gjatë vitit 2025 kemi pasur një sfidë shumë të madhe, duke qenë se drejtuesi i tyre që ishte Saturni kishte vazhdimisht kënde negative dhe ndodhej tek shenja e peshqve. Gjë që i bënte ata që të ishin pak a shumë si të fjetur, ose edhe nëse kishin një farë energjie nuk dinin se ku ta përdornin, ndërkohë që viti 2026 është komplet e kundërta. Janë shumë më tepër efektiv, kanë një zjarr të brendshëm i cili drejton drejt pasioneve të tyre, drejt realizimit të ëndrave të tyre. Dhe të gjitha këto përkthehen në një mirëqenie vërtet shumë të madhe ekonomike brenda banesës, edhe për shenjën e Briciapit mund të kemi krijimin e familjeve, ose mund të marrim lajme në lidhje me fëmijët, për ata vetë ose për familjarët e tyre. Është një vit pozitiv edhe për ta. Bukur, shkojmë tek Ujori. Ujori është radhë, po, Ujori. Shenja Ujorit ishte një nga shenjat më të favorizuara, e thashë në fillim. Ndikimet më pozitive që do të ketë është kalimi i nyes veriore që do të kalojë tek shenja e tyre, si rrjedhoj do të kemi një zhvillim vërtet shumë të madh. Mbi të gjitha kemi edhe Pluton të vendosur tek ta, dhe ky Pluton, ndonse presupozohet si një planet i cili është negativ, gjatë këtij viti do të krijojë një farë graviteti drejt tyre për të tërhequr të mirat në jetën e tyre. Kjo do të vijë në çështjet sentimentale, që është pika më e rëndësishme për shenjën e Ujorit gjatë këtij viti, për të gjithë ata që nuk kanë gjetur partnerin e dur në jetën e tyre, gjatë këtij viti vërtet që do të mund ta gjejnë. Do të kemi një socializim vërtet shumë të madh, që i bën vërtet shumë mirë ata, dhe do të kemi një zgjerim shumë të madh të enës së tyre, si rrjedhoj tek kjo enë mund të mbushim edhe me gjëra shumë pozitive, si të ardhur materiale të mira, edhe për ta do të kemi zhvillim nga ana intelektuale, që do thotë mund të kemi edhe zhvillim në tyre në karrierë. Pra, siç po vini re, gjëra pozitive. Vetëm gjëra pozitive, të shohim nëse do të jenë kaq pozitive edhe për peshqit.
Shenja e peshëve, pjesën e parë të vitit e ka më pozitive sa pjesën e dytë. Pjesën e dytë do të jetë më i kujdesshëm. Kjo nuk do të thënë se është negative, thjesht do të jemi më të kujdesshëm. Po e navizoj disa herë. Pjesa e parë e vitit për shenjën e peshëve do të thotë mbarja e komplet anës pozitive që deri në këto momente nuk kanë arritur që t'i merrni, sepse mund të kemë pasur sfida, mund të kemë pasur probleme, duke qenë se kishin dhe Saturnin të vendosur tek ta, kjo i pengonte në një farë mënyre, ose më rreth duhet të gjenin rrugën e duhur. Tashmë kam mësuar këtë, që është pjesa më e rëndësishme, si rrjedhoj, e ndërtojnë jetën e tyre në themele shumë më të shëndetshme, arrin që të marrin të mira materiale, deri në datën 30 qershor kemi mundësi për të gjetur lidhje të reja, të cilat na bëjnë vërtet shumë mirë, të cilat na ndihmojnë që ne të rritemi, të cilat na bëjnë që ne të ndihemi vërtet shumë mirë në çdo aspekt jetës. Dhe si rrjedhoj, ndihemi më të vlerësuar dhe këtë e shprehim shumë edhe në lidhje me karrierën tonë. Do të kemi stabilizim vërtet shumë të madh ekonomik brenda banesave. Kjo do të fillojë nga prilli e tutje, por deri në atë datë normalisht duhet të punojmë në lidhje me këto tema. Pjesa e dytë e vitit, pika që mund të bëhet pak më problematike, janë pengesat që ne i vëmë vetes tonë, prandaj në qoftë se jemi më realist në përqasis tek jeta, edhe këto do të mund të kalojmë shumë thjesht. Okej. Super. Bukurie. Ky është viti 2026 sipas astrologjisë, lexuar nga astrologja jon Denisa Shyle. Përpara se ne të përshëndesim e të falenderojmë që ishe këtu, kam 2 pyetje. Që janë një në fakt, tani që po e mendoj. Çfarë duhet të bëjmë ne nga këto ritualet për të patur një vit të begat të ardhshëm? Se thonë ca gjëra, ca kështu bestytnira, tani ma thuaj ti, cili është vërtet që funksionon? Okej, një nga bestytnit që unë mendoj, ose më themi që unë mendoj që kam parë që funksionon, është ajo e shegës. Shega. Po, dhe kam vërë që që funksionon. Përplasja e shegës. Po. Në 12, në orën 12. Në orën 12. Në pragun e derës. Në pragun e derës. Një dhe tjetra është që të frysh kanell nga jashtë shtëpisë. Kam dëgjuar dhe unë. Nga jashtë shtëpisë brenda. Po, brenda. Pra të dalim jashtë edhe Po, të frysh kanell brenda në shtëpi. Brenda në shtëpi? Brenda në shtëpi. Çfarë sjell ajo? Çfarë sjell ajo i nxjerr para atij. Pra ndaj mua më ne këtë kështu e. Dalim për jashtë. Nga pragu i derës i frym brenda. Ka rëndësi kush i fryn kanellës apo? Ka rëndësi fare. Zakonisht kur bëjmë këmbë çojmë ta të vegjël. Jo, nuk ka rëndësi. Do të thënë thjesht i frym nga jashtë. Personi që zakonisht mban peshën e të ardhur material në shtëpi është edhe më tepër efikase. Pra, kanell te duart dhe për brenda. Dhe për brenda. Ndërkohë që këtë po lidh edhe me arkitekturën, po lidh edhe me astrologjinë, tek cepi më i majt i shtëpisë, nuk ka rëndësi se ku është, do ju këshilloja që të vini diçka që është në ngjyrë ari. Tani kur hym majtas. Kur hym. Çu i bie? Sa po hyn në dera, majtas. Po cepi më i majt në shtëpi. Cepi më i majt për balkonin. Dgjoj, më i majt për ball apo më i majt këtej? Më i majt mi. Okej, plani i shtëpisë ku i bën ato majt. Në kuzhinë do të thënë. Okej. Dakor. Unë kam kuzhinë në balkonin e kam pas krave. Po pema për shembull shumë e përshtatshme, diçka të tillë këto ornamentet që keni këtu, mund t'i vendosni tek cepi i majt. Ajo sjell begatinë. Kanell, një gjë të artë në cepin më të majt të shtëpisë dhe atë të shegës që atë shegës që dëgjuar. Këto tjera ti kishim ju entri. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Linda. Linda, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Çfarë bën ti për kështu të kanellës? Jo, asgjë nga këto s'bëj. Asgjë, po çfarë bën? Për begati. Asgjë? Ja. Unë vdija duke ngrënë kokrat e rrushit, 12 kokrat e rrushit, më gjecin mu në fyt. Ty të pëfshin mirë, po. Asgjë? Pas ke bërë diçka Jo, Po pra është e gabuar. Asgjë. Edhe futu poshtë tavolinës, vjetë kam ngrënë edhe poshtë tavolinës, 12 kokrat e rrushit, bezot Ato konin poshtë. sigur i hanë ato që janë single o Alban që dëgjejnë. Po unë e dija për begati pra, ja, pra ndaj më duheshin këto. Asnjë nuk bën ti. Do të martohesh prap ti? Jo, nuk dua, faleminderit. Aman të lutem. Ja, do bëj si vjet. Këtë Të kanellës. shegës, edhe këto të kanell. Po i bëj të treja unë, që dali. Të treja do t'i bëjmë, të treja. Ti e brenda të treja do t'i bëj unë. Do ta gatuajmë gjelin ne. Po, do ta bëjmë, do ta gatuajmë gjelin me i salcë boronit, se kështu ta mbushim, do ta pjek. Tani është i çik ndryshe apo është i çik si shumë ndryshe? Po tash është si mbas mendjes time, nuk e di. Si shumë ndryshe. Si shumë ndryshe, po. Nëse zonjat nuk kanë vendosur, dhe jam i sigurt që s'kanë vendosur akoma ta bëjnë, si ta bëjnë gjelin sot në darkë, keni një propozim fantastik. Kështu që na ndiqni vetëm pas pak. Vit të mbar. Vit të Vitë mbar, gëzuar. Shumë faleminderit. Shihemi si bie. Vitin tjetër. Vitin tjetër sa vonë. Publicitet.